Komisariati numër 2 në policinë e Tiranës ka arrestuar një tjetër person për dritolin e vënë në zyrën e noteres Esmeralda Dauti në 30 janar në rrugën Perla 3 Xhepi në Tiranë. Në pranga nga efektivet e komisariatit numër 2 është vënë Paulin Kola, 30 vjeç banues në Shkodër, i cili akuzohet për shkatarrim të pronës me eksploziv. Burime për Syri Televizion kanë konfirmuar se arrestimi i Paulin Kolës ka ardhur pas dëshmisë së një prej tre të arrestuarve, pikërisht Ral Zefit, i cili ka nxjerrë emrin e tij si një nga bashkëpunëtorët në ngjarje. Më herët në pranga për këtë ngjarje ka nën Raldi Zefi 33 vjeç nga Shkodra, Krado Katana 33 vjeç nga Durrësi dhe Neo Flamuraj 36 vjeç nga Korça. Tre të arrestuarit kanë pranuar se janë paguar për vendosjen e tritolit, por nuk kanë nxjerrë emrin e porositësit. Policia e Tiranës e zbardhi ngjarjen brenda pak ditësh duke arrestuar fillimisht këta tre persona. Nga hetimet e policisë pas kqyrjes së kamerave të sigurisë, është bërë mundur identifikimi dhe itinerari i autorëve. Ata janë larguar me motorin e Neo Flamuraj drejt zonës së liçenit të Farkës. Aty më pas kanë hedhur motorin e përdorur në krim dhe kanë lëvizur me një automjet tip Audi të shtetasit Corrado Katana.